Prill, de har vel fillene jeg kohet hvor ndryshon måtet. På med ndryshimin e måteve, med ndryshimin e måtet në këtë rast, fillojnë dhe disa levizje treja tek njerëzit. Fillojnë shtimi i punës, ato që i mirë me biznese, e presin këtë fazë. Pastaj njerëz ndihen ma leshën për të u veshur. Jo, këtë loj prillja, po këtë ndryshim kohës, si e vlerësoni ose çka duhet këtë besimtari kujtes, për cila dhe të jetë sfida e ti? Ti ndoshta je inspiru me romanin që lexëm, po na, brezi ma i vjetër, na jemi të inspiru me prej një romanit të hershëm, kur pranvera vonohet, kështë tash, a është në pytje prilli i thyër, apo pranvera e vonuar, kryesore, sepse kishim na dimat njeft begat këtë vit, dhe më thonë atë ashpër, me thonë, dhe nga kjo prizma lënë nuk i besojmë vetë se kemi him në pranverë mirë, kështu dhe, edhe pse është prillë dhe këta dy të ditë temperaturat u bon pak si ma të larta, mirë po na kemi frikë se jemi në këtë vetë në pranverë të vënumë. Në pranverë të vënumë në kuptimin edhe klimatik, po edhe në kuptimin e zhvillimeve që ndodhin në vendet tona, dhe lusë Allahun e madhë që këti vendi dhe këti populli tokave tonë, Allahu të jep barësi, e të jep udhëzim shpirtënor i cili dhe të qënë ata kamadrije e ti, dhe të imbron nga gjdo vej për e cilat duke thehet fillimisht si e keqë atyre, pasaj dhe të edhe tjerve. Ajo që e përmendet, pranverën të gjithë e presim e padurim, përshka këtë ndryshimit të ambientit, dhe të padryshim se gjelbrimi i pemve, gjelbrimi dhe dhët i tokave, e jep një pamje të kanshme, një pamje të bukur, një pamje të mirë, ku syri i pushon, temperaturat mesatar ose më të lartë asë sadimit dhe dhët i jopin një rëhati qarkullimit njerëzve. Shivet kjo si hareje edhe në fëtyrat e njerëzve, normalisht për biznismena dhe më dhëmë shkaku i levizet që ndodhë, në më dhëmë shqitëvlerje, për bujku në shkaku se fillon puna e energjimi për të mbjellur tokat që pasaj verës dhe në vjesht kënë të vjellurat e mira. Si dhe qoftë, dhëtë, jo rasisht në Kur'an, përmendët dhëtë, kjo zhvillim i natyres që ndodhë nga pranvera në verë në vjesht e ndimër, si faza të cilët i përjetën njeri ju njëtën e vetë, dhëtë lindë, pasit që s'ka qenë, pasaj rritet, jeton njëtën e pranverës, pasaj piqet, jeton njëtën e kohës verës, pasaj plakët, jeton kohën e vjeshtës, dhe pasaj vdes, në më thonë, dhe jeton kohën e dimrit. Po edhe në aspektin e përshkrimit të bukurive të Zotit, që jep natyres kur e ka plonë gjelbrimi, edhe kur lullet edhe pemë të ndryshme, dhe thotë, fillojnë të përgatitin për donë fytit e veta. Këtë to, do të nësi i lezim me vëmendje, në inspiron për të qenë njërës të gëzuar me haret, lumëtur, njërës me energji pozitive, njërës që planifikojnë spaku në ndërdijen e ti, pasaj në vetdijen e ti që ti kalojnë këtë pranvere, këtë verë, si është me e mira, me e dobishme për ta si individ, pasaj dhe për rejtën ku ata gjindet. Jo rastësisht neve kemi ndërlidhin e Koranit me pranvere, për shumë prelutive që bëndë të Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, ishte vëgjallë Kur'an e rëbija kulubina dhe bërë Kur'anin pranverë të zemrave tonën, kuptimin që gjallëroj këto zemra tonët me Kur'an, kuptimin që letë shion një knasi një hare dhe letë manifestojnë pasaj një bukuri të sjeles, bukuri të vokabularit, fjallorit që e përdorin, po gjithashtu një bukuri të mendimit që e shprehen, me të gjitha këto veprime që kjo besimtar dhe të perceptohet nga rethi si perceptohet pranvera. Dhe të gjithë nga, si kurse e përmendat në hyre, perceptohet pranvera si gjë e bukur, e letë, e mirë, e kanshme, me temperaturat mira. Kështu edhe besimtari i cili dhe të ishte në ndikimin e Koranit dhe dhe të jeton të me Koran, dhe të ishte një loj pranvere për familjën e vetë, një loj pranvere për shëshërin e vetë, një loj pranvere për popullën e vetë, për vendin ku gjinë e taj. Dhe kjo me ndekë klasin dhëtë ishte shumë i sakt edhe i regull të cilën duhet të kemena si një udhërëfyjës njëtën tonë,
të vlerësimit të suksesit apo mos suksesit, të suksesit apo të dështimit në raporte me familjet tona. Thu familja jon veprimet tona i percepton në këtë formë mos i pranver. Apo rrethi ku na gjendemi na percepton si pranver, pranverë e cila sjell një ndryshim pozitiv, domethënë të menduarit e tyre në dhe kjo do të ndodhë, për shumë, edhe përse ndoshta në fillim, heziton familje, heziton shëqëria, rrethi, me të pranu si një frym e ngrohtë pozitive, mirë, por nëse ti insiston që të vazhdosh të jeshtë e tilë, ata do të bindën dhe do të pajtohen me ti dhe do të logarisin të ju vazhdimisht si një pranverë, si një fillim i mbarje i dësë të tëra, ashtu si kurse e themi të gjithë natë që kemi pas, dhe më thonë, miqë dhe dëshamit, të të cilë kemi ndiku pozitivisht, apo ata që kanë qenë, dhe më thonë, kanë kalu fazat të, që i themi në gjuhën e fes të ignorancës, gjahilitit dhe pasen e uzuar, momentit e uzimit të tyre, ata i përjetojnë si një pranverë e vërtet e shpirtit të tyre. Si një fillim i ndryshimit të mbarë, ku do të edhe ndryshimi vjen dal nga dal me doza të durueshme për atë si individ, dhe i sa pasaj të përjetojnë edhe verë. Mendoj se këto refleksion janë shumë të rëndësishme, ti kemi parasysh, si kur se thash pak më herët, të vlerësojmë suksesin apo mos suksesin një të tonë, a thu valë një ne e ki brez i ri, duke përfshit në më dhëmë vetën, edhe pse janë ndështë në përfundim të moshës rinore, me ju që janë në fillimin e moshës rinore, të ndim vetën si një të rësi, një subjekt i cili i sjellë po beton pranverë. E cila do t'jep kurajo subjektit, po edhe objektit, i cili e përjeton si pranverë. Që do të gjithë na si popull dhe si vend, të presim ditë mira të verës, edhe të presim ditë bereqeshme të vjeshtës. Në këtë perceptim, besoj se do të pranverë është e mirë, është e begatshme, është e dobishme, është për të gëzu, është për të përjetu lumëturi, është për të pas harë dhe besoj që Allahu i madh, Zoti i arshit madh, Zoti i qijeve dhe tokës, ka me mbulu këtë vend me mëshirën e tij dhe me breqenën e tij. Përderisa në këtë vend ka njerëz që thrasin për të Ai, ftojnë njerëz për të Ai dhe mundohen ti njoftojnë njerëz me madhrinë e tij dhe nevojën e madhe që kanë njerëzit për të. E pastë kjo Allah atyre që e njohin madhrinë e tij dhe i nështrohen dhe mundohen që ti përulen atij me frikë, respekt dhe dashuri, do t'i mbulon me mëshirën dhe breqenën e tij dhe do të kaplon këtë vend një kohë e bereqetit pas një pranvere të vënuar për shkak të rrethonave politike dhe sociale që të kanë ekzistuar domethënë në Ballkan përgjithësi dhe të Shqipërinë në veçanti. Po pse ky lloj i mendimit që përmend nuk merret tek masa e përgjithshme? Po zakonisht pranvera shihet si diçka që duhet me lash teshat e shtëpisë se kemi nejt një muaj ditë ose. Kjo është pas e pjesë tjetër e perceptimit kulturor që ndodh domethënë kohën e fundit konkretisht ku një pjesë, dhe më thonë, e njerëzve mendojnë se mbulesa është vështësi ose pengesë. Realisht, nëse analizojmë kulturat e botës për gjithësi, e shohim se shija ose kultura e veshmbathjes, dhe thotë, në rangjet më të larta të kjarkisë së shoqërive, është ma e kujdeshme edhe ma e plotë. Për shembull, ti mund shohësh mbretneshën të veshur, dhe thotë, me minifondë. Mbretneshën të shohësh me që thuhet tash gjuhën e re me dekoltë të hapun. Nuk mund të shohësh. Po mbretnesha dhe do të gratë e fishme, ato zakonisht veshën domthon me një veshje e cila nga pamja e parë tregon se flitet për një aristokraci, flitet për një shtresë të caktuar elitare të shoqërisë. Dhe pastaj do thotë njerëzit e tjerë, madje edhe si kod i veshëmbathjes në për shumë kompani të respektuara domthon në botë. Po madje edhe disa klube të caktuara të kafeneve, të restoranave, ka një kod të veshmbathjes i cili imponohet për të respektuar dhe ai zakonisht është shumë më i gjatë, më thon kështu, dhe shumë më i gjatë sesa atë që e veshin domthon një pjesë e madhe e popullit tonë, djemë dhe vajza. Për më tregu se zhveshja nuk është manifestim i kulturës ose ai asoj që tentohet sot të përgjithësi manifestim i emancipimit. Për kundra zi, dhe më thonë, një kod strikt, ose një kod, dhe më thotë, ku trupi shumica e saj mbulohet, është ajo që manifeston pozitën e lartë edhe kulturën e lartë që ka, dhe një individ edhe një shoqëri. Të ne fatkesish, dhe thotë, si kurse e të flitet, zakonisht e për emisionet e ndryshme,
në dominim të kiqit, ose asaj që quhet gjysmë prodhime të artit, duke përfshirë këtu domthonjë një tërësi të madhe që nga muzika deri tek kinematografia. Kopimin. Si? Kopimin ose. Po kopimi, po ajo po, kopimi është një prej burimeve të gjysmë prodhimeve, nëse produkte ose kiqit në art që del, domthonjë. Krijohet një model i gabum, të cilin domthon djemt edhe vajzat mundohen ta ndjekin. Për shembull, është mjaft irrituese dhe është mjaft ofenduese për do thot intelektin global të popullit ton, domthon ajo që mundohet të imponohet në botën e muzikës nëpërmes të lakuriqësisë, ku videoklipet e shumë do thot këngëve më tepër i ngjajnë do thot veprimeve të striptizetave në përbarë të ndryshme se sa do të një kërcimi ku kanë të artë, domthonë që është pjesë e përcaktuar domthonë paraprakisht prej artistëve të njohur. Dhe në këtë formë do ndaj ngadalë përqendrohet në trend ku secila këngëtare për të pasur një shikueshmëri pak më të madhe, klikime në klipet e tyre në YouTube edhe me të pastaj të mbush atë pjesën boshe të jetës duke bisedue se kush ka shikueshmëri më të madhe ose për të mbush ato seksionet të caktuara të showbizit në për portalet e ndryshme, imitojnë një atyren edhe bile bëjnë një loj gare në gjveshje, e cila kalon gjdo kufit normalis deri tek dalja pat brendshme totalisht. Që nuk besoj si një njeri të shajde une si hoqë, do shtë dikush në para gjikon do të poti normalisht me fort të kështu. Po nuk besoj si edhe njeri laik fetarisht, i pa përcaktuar fetarisht, du ta kishte kuptu si dukurit në rëndon. Lërëti që ajo do shta engacmon epshin, që do nëse cili mashku, do në masiv veprime provokative, do të ngacmoj, edhe kjo është shumë normale, për pas atyre që ndo shta tentojnë me këtë form të gjveshësht, t'i kalin meqkët në homoseksual, dhe më dhonë, të pa ndjenja, dhe më dhonë, të përcaktuarat seksuale, ose, dhe më dhonë, kanë agenda tjera, mirë por, gjë njeri mashku që është i formuar si mashkull dhe një din vetën si mashkull, një lloj provokimi i tillë do të ishte provokim për te dhe do të ishte e turpshme dhe ai sigurisht nuk do të kishte aprovuar dhe do të kishte kundërshtuar. Me thamë, ndoshta edhe kjo mund me qenë ajo që i ngacmon pasaj edhe vajzat tjera të cilat tash edhe me rritet sociale e shef një trend dhe më dhonë ku femrat të cilat dhe më kanë profilit Facebookut mundohen të imponohen në rritet sociale në përmes mënyrës së daljes në foto, duke përfshi edhe formën e veshëmbathjes, po edhe formën e daljes në foto, do mund që të ketë elementet të provokacionit, me të cilën do të bëtë joshës ose interesante për një pjesë të caktume shoqërisë të cilë do të kërkojnë të kenë misi me të një botën virtuale dhe me të ajo pasaj të kryon një lej vetë dëshmimi ose vetë besimi se unë e qenë kam një person që këndë një vlerë, edhe pse realisht kjo nuk është e saktë, sepse vlera tona duhet të manifestojnë përmes ideve dhe mendimeve që i plasojmë në muret e këtyre rrjeteve sociale, në kuptimin që të reflekton sasinë e asaj që kemi lexu, edhe sasinë e asaj që e kemi absorbu si dituri dhe pasaj e kemi përpunu në mediat tona dhe e kemi prodhue pasaj në format autoktone ose në format nevojave reale që kemi në këto. E them këtë sepse na e shohim tani të gjithë jemi aty pari në rrjetet sociale dhe kjo shihet si trend domthon, edhe shihet pastaj si një interesim në komente domthon, i cili për shembull po të ishte femër dhe fotografi provokative, komentet do të shtohen, po të ishte një status super i mençur, do të shumë pak do të kishte ndoshta lajkime ose komente në të. Që tregon se do të kemi ndonjë një problem për të ngritë vendien kolektive, normalisht edhe atë individuale, që mos të mjaftojmi vetëm me përcjellën asë që është e bukur, por t'ja bashkangjisin edhe atë që është e menqur, atë të dijave, të bukurës edhe të menqurës, t'ja bashkangjitim ose të ndërtojmë bja të që është hynore. Sepse ajo është dhe më thonë bazamenti, e cila dhe më thonë e tregon të bukurën në formën e vetë, dhe e shton bukurin duke i respektu regullët e hynorës, dhe pasaj të menqurën gjithashtu e bën të dobishme, për të gjitha shtresat dhe për të gjitha kohrat. Jo sikur se ndodh për shembull me të mençurën e cila është krejtësisht e shkëputur nga ajo që është hyjnore dhe në momente të caktuara ditë më që shumë më rrezikshme se sa e çmendura në raste të
përgjeshme të qeverive tona. Dhe për këtë shkak unë mendoj se këtu do ta kapim domon elementin edhe të punojmë na të gjithë secili nga kondi i vet, debatojmë me rrethet tona që kemi, a thuaj vallë domon kemi ardhur në një nivel ku kemi nevojë të rivlerësojmë mos them vlerat tona, sepse nuk kam dëshirë që të kemi arritje këto vlera që na urrejnë neve, po të rivlerësojmë do thotë mënyrën e manifestimit të vetveteve tona. A do jetë është ajo, a do jetë ajo nëpërmes manifestimit të mençurës, të bukurës dhe të moralshmes, të mbështetur në atë që është hyjnore, apo do të mjaftohemi vetëm ajo që është e bukur, të bukurën, duke e zhveshur nga morali dhe mençuria, ai që ka të mençurën, vetëm të mençurën duke e zhveshur nga e bukura dhe morala, dhe ai që ka vetëm moralin duke e zhveshur nga e bukura edhe, domethënë ajo që është e mençur, sepse feja islame neve detyrimisht nëse marrim si tërësi të udhëzimeve kuranore dhe udhëzimeve profetike do ta kuptojmë këtë, se kjo fe në mëson neve që ta kuptojmë edhe të mençurën, edhe të bukurën, po edhe të moralshme. Edhe ato bashkë të sintetizuara, t'ja paraqesim, domethënë fillimisht t'i absorbojmë vetë, pastaj t'ja paraqesim edhe të tjerëve, të cilat normalisht nuk mund të bëhen në këtë lloj miksi përveç se duke mbështetur se që është hyjnore dhe kjo do të ishte një zhvillim shumë i madh i rinisë sonë dhe normalisht pas kjo rini do të ishte e denjë dhe meritore për të udhëhequr këtë popull drejt do të zhvillimeve të sigurta dhe të krijimin e kushteve më të mira për jetesë këtë botë, atë mos flasim për krijimin e kushteve më të mira për jetë shpirtënore këtë botë, e cila pastaj do t'i ofronte atë garancë për një lumturi të përhershme një ditë pas vdekjes. Përmendëm në fillim tash është edhe sezona e punës ku njerëz i hapën nëpër punë ndryshme, mi po si sfidë të besimtarët është edhe rujtja prej harameve që e përmendim shpesh. Po, se tash kur po folim për fenomenin e lakurisisë, të fletë fute biznesit të fletë, domethënë, po problemi i biznesit normalisht. Kjo është ajo e ndershme e moralshme e cila duhet me na shoqërohet edhe tek ajo që njihet si pasion për pasuri dhe pasion për ushqim. Sepse edhe kjo e shpalos urtësinë të madhe të Zotit, i cili nuk e kalon njeriu domethënë thjesht për shembull se Allahu i plotfuqishëm ka pas mundësi ta bën njeriu si melaqe, të pagabueshme pa pasione. As për pasuri, as për marrëdhënie intime, as për pushtet e kështu me radhë, as për ushqim. Mirë po jo, Allahu i madhërisëm i ka kriju të njeriu këto pasione. Dhe pastaj ka dhënë udhëzime të hyjnore në mënyrë se si do të shfrytëzojmë këto pasione. Pse i ka dhënë pasione? Sepse pasionet krijojnë shtytje automatike. Më në shtytje vetëvetishme për të zhvillu jetën këtë botë. Edhe nëse analizojmë na për shembull zhvillimin e jetës nga jeta primitive dhe në këtë kohë e shohim se ajo zakonisht domosdoshmë shtytje e këtij zhvillimi ka qenë vetë njeriu. Sepse Allahu kur e ka krijuar, ka krijuar me këto pasione. Këto pasione krijojnë atë zhvillimin domosdoshmë e mëvetshëm, e cila e ngjan aty lëvizjes me magnetet. Nëse për shembull e kemi pas, e kemi vërejt, se magneti ka dy polë, të ka polin pozitiv dhe negativ. Edhe kur t'i afrojmë, do më dhonë ata, e shty njëra tjetër, do më dhonë polet e kondrë ta. Dhe kjo të regonë se do më dhonë në këtë formë, kur ata e shty njëra tjetër, kryot një levizje. E shtyjtë që Allah i ka kryot e njëriu, e bëjnë këtë levizje, që a në mënyrë të më vetëshme të levizje në tokë. Mire, po pasi që këto pasione, nëse nuk kontrolohen, nëse nuk ka frena, kjo lëvizje do më dhonë mund tjetë përplasje, ose mund tjetë rënje nga një do më dhonë lartësir e lartë në fund të humnerës. Atër kësaj lëvizje që e bën kjo magnetit mirë vetë vetije, të vetë tishme, i ka dhonë edhe frenët, të frenët e në uzimet hynore, që a i din të orienton këtë energji, do më dhonë, i ka dhonë edhe timon një kosisht, që din të orienton këtë lëvizje, edhe din të frenon momentet të caktume. E kjo është këtë udhëzime domethënë hyjnore që japin timonin, ja tregojnë kohën e duhur dhe japin frenat e frenon momentin kur ai s'do të mëcë përpara. E kjo është ajo që kemi parasysh kur thotë harame. Andaj për shembull ti po fiton, edhe kjo është shumë normale, bilosh fisnike, bile Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tregtarin e ndershëm e ngrit në pozita të melaçeve, të pagabuara. Dhe se ai që punon dhe fiton me dorën e tij është dora më e dashur te Allahu. Dhe se prej ushqimit më të kançëm që han njeriu është ushqimi që han me dorën e vet. Këto argumente fetare do mund të ndihmon ti me flak dembelin dhe përtesën dhe me ju udhon ti punës dhe angazhimit. Mirë po, pasi që njeriu kur fillon të punojë dhe fillon me shijuë fitimin e asaj që e fiton ai vet, fitimin e dorës vet, e punës vet,
fillon edhe tash i shtohet oreksi, sikurse për shembull fëmia han sasi caktuar të ushqimit zakonisht të vogël, domethënë mirë po kur fillon të ketë një sofër të begatshme me ushqime, edhe fillon me shiu knasinë e ushqimeve, ai fillon të han pa kontroll pastaj. Edhe han atë shumë që ai ushqim i halal i shëndetshëm në origjinë shëndrohet në sëmundje për të. Edhe tash na veset i ofrojmë shumë ushqime turez, duhet na detyrimisht domethënë t'i ofrojmë shumë më pak ushqime. Edhe tash nëse të kaluam kemi pas probleme me fëmijën për ta nxitë me hangër, tash kemi probleme me fëmijët për me nanga, ngrënia ose shëndrohet në sëmundje e obezitetit që duhet edhe ndoshta tretmane mjekësore për me ndalë atë nga ushqimi. Kështu ndodh edhe me njeriu në drejtim të lakmisë për pasuri. Nëse fillim ka qenë asket edhe modest në drejtim të pasurisë, është mjaftu ma atë që e ka, kur fillon të ashjan, a këndodh me se cilë njeri, pa për jashtim, dhe na të shohin vazhdimisht një datë tona, me njerëzë që rrim edhe që jetrim, kur fillon të ashtosh një dozën e ushqimit, ose dozën e lekve që a i vidon, ati i shtohet oreksit. Nëse deri dhe me 200 euro i mjafton, ati tani edhe 400 i mjafton. Që nesër, do më dhonë, një të logika është asë 800 si mjafton. Që pas nesër, asë 1.600 si mjafton. Që pas të asë 1 milion e euro ndi si mjafton. Edhe kemi në rase, për shemull, që e lezojmë nga kultura e përgjeshme të njerëzve të showbizit, ose njerëzve do më dhonë miliardera dhe milionera, të cilë do më dhonë ditën e kalojnë me 15 milion hargjim. Që është për neve e pa kuptim të sotmi, po për te është gjë shumë normale. Që të regon kjo se njeriu kur të futet në sferën e biznesit dhe fillon të fiton, i shtohet oreksi. E kjo oreks pastaj jashton lakmin. Kjo lakmi pastaj e detyron momentet saktume të then atë kurorën e ndeshmërisë që e ka. Apo ta zhvesh atë. Edhe të fillon, që dhemi në gjuhën e ditë, po tigra. Pastaj, anbi udh, anër udh, nuk e shikon. Kryesore, ta shton pasurinë në mëllon, e cila, si kur të kemi të reguna për shumë, takime e cila po të ishte 1 milion për shembull euro në këtë kohë, do t'i mjafton të jo vetëm ati, po ndoshtë edhe fëmive të ti. Mirë po e që i ka 1 milion, a është narë kër i ka bo 1 milion. Unë adha s'kom po njeri, i cili kër i ka bo 1 milion, është narë ka thonë në mjaftë, më në këmë duon, djemë, si dhenë të punojnë, si dhenë. A i që ka bo 1 milion, është ma tamaqar, ose ma lakmu, ose a i që ka 100 euro në gjep. Dhe kështë interesant, më thonë. Po a i që ka 100 milion, është edhe ma lakmu, ose ki që ka 1 milion. Edhe ai që ka 1 miliard është më lakmu se kjo që ka 100 milion dhe kjo vazhdon. Pse se sa më shumë që ti ushqesh, aq më shumë të hapet ti oreksi. Pastaj do të aq më shumë fillon vezvesja në kuptimin që mos mbajnë hire të tjera, të mbetet unë prapa tyra. Ua kam kaluar në një fazë caktuar, tash si thonë ai garra, domethënë kush ka më qenë fakt shkencor, domethënë kur përmendet, por me në pas një kështë sukses në rani pesh, përmend edhe gushtimi i lukëve. Po, po dhe ndërhyrje do në kirurgikale në këtë rast, me ato unazat që i vendohet lukëvit, për me zvuglu sepse a i lukët nuk nalët. Edhe këtu du të me pas ndërhyrje kirurgikale. Dhe kjo është feja, neve që nëmë, ka dalë njeri, për shumë hadith e njohër i pejgamberit, Allah, i mjaftojnë në birë të ademit, disa ka fsharta me të cilët e ma shpirtin gjatë. E nëse ka pa tjetër, kanë ma shumë, atë janë një tjetër për ushqim, një tjetër për pirë, një tjetër për frymëmarrje. Ose hadithi tjetër do më thonë, se po të kishte njeriu një luginë me ari, do ta shpesonte të dytën. Po të kishte dy, do të shpesonte të tretën. Edhe pse gojën nuk ia mbush asgjë tjetër përveç se dhëut. Ku të futet në dhëën von, atëherë e kuptoi se këtë kjo ka qenë e kot. Mirë, po pak si lloj ndërhyrje të këshillave që vdekja ka me të ardhmë, dhe ti kur vdesh, parat s'kemi marrë me vetë, ato kanë të metë pas, edhe ti kemi qenë imbuluar me dhëj, e cili dhëj është dhëj, s'mund me qenë ari. As argjen, sepse Allah, as kund nuk është mbulu, dikush me ari ose me argjen, gjithë mbuluan me dhe, atëherë dhe thotë, ti krijon një lloj vetë ndalje, vetë kufizimi, atëherë i përdor frenat, edhe nalë këtë shtytje, këtë pasion që e ki, e nalë këtë ka dalë, tash do të bëjmë pushim, s'kemi nevoj na, ta lodhim shpirtin me vrapim pas dunjos, normalisht e ndalojmë ku ka kufizime, nëse është 20-20 kina mes, 20-20, 60-60, 100-100, 140-140, ku ka të më dhonë ma pak, ka ma shumë, edhe në fund ku du të munar, du të munar. Edhe këte në uzimet e Zotit janë, si kur se shenja në rrugë, komunikacion, që e regullojnë levizjen komunikacion, ashtu edhe këto e regullojnë levizjen njerëzve. Dhe, nëse shvizohen të uzime hinore, po t'i kishtë e bota edhe 100 miliard njerëz, bota sot, dënjoja, po t'i kishtë edhe 100 miliard njerëz, do t'i mjafton të ky ushqim që është këtë botë të gjithë 100 miliardëve. Ama kur të ishin të gjithë, edhe do të ishin të gjithë të pasur, sigurisht se më i pasur, sigurisht se një i pasur mesatar sot.
Se ti kur ti bash ato miliarderat që janë në botë, domthon, edhe sa pasuri abuzohet me to, kur janë dashur njerëzve në mënyrë barabart, kanë gjithë me jetu si mbretër, edhe ushqimi mjafton të gjithëve, edhe do të kishte cigar të padrejtë, e cila domthon krijon një rivalitet të egër, ku njerëzit janë gatshëm domthon edhe të shkatërrojnë njëri tjetrin apo pasurinë e tyre, vetëm se vetëm të mbeten domthon të mbeten në nivelin e piedestalit që kanë arritur ata. Pa përmend kjo forma e rrugës prej haram. Fal, domthon këtu kemi na edhe porosinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cili është shumë interesant, bile më dje e mendosha, thosha subhanallahu, a janë njerëzit aq të vëmendshëm këtë drejtim? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el bayani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Shitsi dhe blerësi kanë të drejtë të vendosin e blen apo e shesin, përderisa janë në një tubim, për shembull ka një dyqan blerësi edhe po sa i kërkon ti domodin për këtë mall? 100 euro. A mundet të dhejt? Jo, s'mundet. Miru pafshim, selam aleikum. Edhe unë danë, në më dhonë, nuk ndodhi kjo shqit bledhje. Ose po, mërën vesh për 80 euro, dhe unë danë, shqit bledhja ndodhi, në më dhonë, edhe mëse i vënon pagesit, në më dhonë. Kjo vetëm të ari ka përjashtime, kështë të më dhonë tjerë mund vënohet pagesat. Nuk a shqit bledhja do vejtët se e ndodhën, edhe si ka bo pagesit, si ka morë malin, në atë ku, por mëse ka ndodhë muhabeti, do mund vejtët si kontratë e përfundume. Mirë, për çka është ajo pjesa tjetër që është pjesë e studimeve fikore, domethënë të jurisprudencës islame, flasim për pjesën tjetër që është ajo pjesa e etikës, e kodit moral në biznes. Të të fejda bejjena, wa nasaha, buri ke lehu mafia. Nëse ata sharojnë vlerat që i ka mali, apo mangësi që i ka mali, andë kërë është sharimi, nuk flasim vetëm për vlerat, po gjithë sen që i ka të bërë me mali, qoftë vlera apo mangësi. Ua nasa ha, dhe japin këshilë, kuptimin që të japin ofertë prej 2, 3, 4 lojet mallave, ma të mirën dhe ma të keqen. Këtën? Këshonë, se unë si shqitës, nuk mundohem me të ashtit mallin që se më shkon typë se ti janë alfabet këtë punë. Edhe me të afru se kjo është malli ma i mirë që e hanë tregu, a unë e varisht e kam depon plot me kësë se këmë se kam në tregu të unë. Ja, unë e thamë, i kam 4 lojet mallit, kjo është ma e shtrejnë dhe ma e mira. Kjo është ma e lira dhe ma pak që shkon, kjo është e dyta, kjo është e treta, për shembull. Ta shtesë që edhe bëgjeni si pas shiestonë dhe si pas gjepetanë. Kjo është a e këshilë, dhe mëhon, lere që ta shërem vlerat edhe mangësit që ka se cili malë, plus i apim këshilë se kjo është konë ma shumë, kjo është konë ma pak, kjo është ma lirë, kjo është ma shtrejnë. Thët Allah urë shënë bereqet në atë trekti. Në onën tjetër, thët fejda ketema o kethdheba. Nëse të ditë, se dyhet janë, se ato zaton takohen në gjashmet me zvete, zakonisht. Rallë ka viktim ka njëna parë, do më thonë blertë qoftë apo shqitës. Shumë që rasteve ato takohen të njëtës kalibër. Dhe nëse fshehen vlerë dhe mangësitë e mallit, dhe gënjen, kërë i pyet ju, cilë është malli më i mirë, të ofronë të matë keqen, se ti nuk e din, je, do më i pa orientum këtë në të gjëra. Ta jep mallin më të keq, të thonë kjo është më i miri, pse vetë ai ke çafës. Ti thon, ai gënjen këto, nuk është kjo më i miri është ai tjetra. Sot Allahu e largon që e merr për gjetjen para saj tregtie. Edhe kjo është ky hadith është shumë do të për mua personalisht që nuk jam tregtar e mos klas për të duhet me shkruajt me shkronja të arit, në pllaka të mëdha dhe me pas secili në qanë e vet të shkruar apo në do të në vendin ku ai mirret me tregti që ta këshillon sepse bereqeti gjendet në sqarim dhe në do të në këshillim dhe mungesa e bereqetit ndodh në mbulim të metave të mallit edhe në gënjeshtër. Dhe kjo formë është ajo që e thehet domthonë se nëse fillon biznesi, çka? Na nuk duhet të fillojmë që lakmia jon na bën gënjeshtar ose njerëz të cilët e humbin bereqetin në mund e punës vetë për shkak gabimeve të vogla teknike që i bën se fundit do thotë si të thotë ajo fjala e urtë islame jo rastisht Allahu i madhërisëm dyert e furnizimit që kalon në qiell e si kalon tokë ku smuj me mrit njerëzit me prek e me qel kur dën ata me mshel kur dën ata po Allahu ja ka dhënë vetëm vetvetes këtë drejt i qel debot e furnizimeve që janë qiell kur dën ai dhe kujt dën ai dhe janë bëllë, kujtë naj dhe kur do naj. Edhe këshu që ti pse gënjene, pse bosh, ma trapas, nuk shtonë pasurit ma shumë. Se ti ku shtëtë dhe ma shtëtë, hoq, mire kiti, ma filoni, ma porejnë, porejnë, ma sa ka miliona këmë. I thamur e prejtë edhe pak. Veç më zito, prejtë edhe pak.
do të vje dita që ajë miliona do t'i mon zero. Ma dhe t'hin minus. Edhe na kemi shembuj plot, nga jetë e përdeshme në 30 vjet e fundit, une, vetëm une që njof njerëz me emër, që para 10-15 viteve, 20 vite kanë qenë bosat të mëdhejt biznesit. Sot, lejë që nuk i problemet në askosh, madje ata janë borgjët mëdhoja. Dhe njerëz që para 15 viteve, 20 viteve, s'kanë qenë askosh, dhe kanë qenë dvarkon, sot janë bosa që mire me biznesa të mëdhoja. Andaj, thejmë ati që të qëto, i dhe më pritë dhe pak, se kime po fundin ati që i grau si don aj, duke i shkelë të gjitha rregullat, ato fetare, ato morale, ato njerëzore, do t'i venë fundi ati në nënshmim dhe poshtësim, edhe kjo pëndohë, për shumë na, për shumë tash në botë në përgjësi, me sa e sa diktator e njerëz autoritar që kanë, e kanë vëndu pengë të gjithë shtetin, edhe gjithë qytetarët me miliona njerëz, për të kriju pasuri maramend se ka 200-300 miliard dolarë të kënë pasurimi, po sot i ki ata të poshtësum, i ki të nënshmum, i ki njerëz që u murë pasuri e tyre, u vra, kush u vra, u burgos, kush u burgos, në mon, edhe të është i lirë, më nuk e ka atë pozitë që ka posë, mërë, që ndonë me gjithë njerëzit, andaj, është shumë e ullët për njeri që të lejon pasioni ti, tjetë udhërëfyës i ti, pasioni për pasuri, tjetë udhërëfyës i ti, se të aje nuk nalët, nëse ti nuk e frenon, me frenat e fes, apo nuk e mërë timonin, ta orientosh ka e që është me të pishme për t'in këtë botë dhe ditën, kur dalish para madhërisë Allahutë.